për të folur më shumë për këto arritje të Partizanit dhe mbi të gjitha rrugëtimin deri në titullin kampion, kemi në studio kapitenin e skuadrës Klodian Kasa. Klodian, shumë urime fillimisht, një ecuri e jashtëzakonshme e Partizanit që u kurorizua në mënyrën më të mirë. Partizani arriti që të shpallet kampion, 5 finale përballë Tiranës, megjithatë në fund trofeu është i kuq. E prisnit kaq të vështirë përballë një rivali të përjetshëm si Bardha Blut? Përshëndetje edhe ju, falenderoj për ftesën në radhë parë, por ky vërtet ishte një kampionat disi shumë i fortë. Dhe në fund fare u duk si i çuditshëm, por mos harrojmë që Partizani ishte ekipi që kryesoi gjithë kampionatin. Mos harrojmë që Partizani ishte fituesi i Kupës së Shqipërisë, mos harrojmë që Partizani ishte fituesi i Ligës Kastriotit, duke qenë që janë 4 ekipet më të mira shqiptare dhe 4 ekipet më të mira kosovare, do nuk ishte një rasti dhe në fund në ndeshjet e play-offit ne patëm si një ngërç psikologjik, do të thoja. Dy ndeshjet e para nuk ishte ai Partizan, pa dyshim që nuk do t'i hudhim poshtë dhe meritat e Tiranës, që është ekipi që ishte 2 vite kampion. Dhe ishte vërtet ekipi fort, jo se Tirana nuk ishte ekipi fort, po kishim dhe rivalitetin e Rezenit Çiaku, donë, dhe Vllaznia deri diku, donë, te vit ishin 4 ekipe që ishin pretendent, me thënë të drejtën, domethënë. Por Partizani ishte ai që Partizani i fort, Partizani i etur për trofe dhe të këtë gjë e treguam dhe me ndeshjet e 3 ndeshjet pasardhëse të play-offit. Çfarë ndryshoi Klod? Çfarë ndryshoi tek Partizani në këto 3 ndeshje që pam në parket një tjetër skuadër, me një tjetër grind, më të motivuar? Atëherë, domun mendimi im ishte vetëm kompaksia më e madhe, domun. Në 2 ndeshjet e para ishte humbje besimit, po i vetmi që nuk pat humbje besimi ishte profesor Ylli. Ai besoi deri në fund. Jo se ne ishim të prerur, por duke parë që Tirana fitoi 2 ndeshjet e para dhe ndeshja tretë si shkoi pik në pik, domun dhe shkoi me 5 sete, ishte vërtet që një të ma imagjinosh që kampionati ndahet për një pikë, nuk është pak. Dhe duke pas parasysh që forca dhe karakteri i Partizanit që ndron kë ndërthurje elementëve. Ne në ekipin e Partizanit kemi lojtar shqiptar shumë të mirë dhe ardhja e lojtarëve tuaj e bëri akoma më kompakt të lloj skuadre. Do të thonë skuadre fortë, e etur, me grind, dinamike. E thatë edhe ju në fakt që diferencën e bëri vetëm një pik në atë finale të tretë përballë Tiranës. A pati ndonjë moment që e humbët edhe besimet edhe thatë në fund ky trofej i takon atyre dhe jo neve? Si shkoi ndeshja, seti final gjithmonë ndeja është i vështirë, sa është 15 pikë. Aty domethënë është ekipi që kush gabon më pak. Gabimet e ndajnë atë. Dhe në faktikisht domethënë Tirana arriti deri në 14-13 dhe topin për ta marrë Tirana, për ta mbyllur gjithçka. Po voleybolli gjithmonë është i çuditshëm, pa diskutim. Ishte një blok shumë i fortë i lojtarit 2.7 Raul Sabiqit, të cilën atë e ktheu në pikë për ne, në avantazh, mbaroma të ndeshje, luajtëm ndeshjen e katër që ishte akoma shumë e fortë për ne, po Tirana kishte ngërsin psikologjik dhe u bëm 2-2 dhe ndeshja finale pasaj ishte total dominim, domthonë një Partizanit, domthonë arriti që kaluam atë ngërçin. Mos harrojmë që kemi lojtarë shumë të fortë. Kemi lojtarë shqiptar me shtatërsi, padyshim ne dy qendrat e ekipit ton Raul Sabliqi dhe lojtari venezuelan Vasquez janë nga 2.7 m. Kishim lojtar brazilian Murillo bashkë me Sozën që ishin lojtar shumë të shpejt, shumë të fort. Mos harrojmë lojtarin Osman Çepa Diagonalistin, pasusin Deliu dhe Librën që ka luajtur për mendimin tim ndeshje shumë të mira, Zhen Claud Muça, që kjo ishte një ansambël i ndërthurur, të cilën domethënë e bën që Partizani të jetë dominues, Partizani të jetë fort dhe në fund të dalë triumfues.